lidhur me qëndrimin e Stoltenberg. Të duket i butë qëndrimin sotëm në Beograd, po qoftë edhe i dieshmi në Prishtinë. Rrëtë parë mos të mbajmë ose mos të presim që të qëndrimet zyrtare të ti, ose ato që janë publike, të jenë të një gjuhe të ashpër në momentin që viziton qëndrat. Ato nëse do ketë ose nëse ka patur një gjuhë të tilë, ato i drejtojnë në takimet, aty brënda pa kamera, naturisht. Ka patur sekretari i përgjithshëm i NATO-s. Me gjitha të, këndvështrimi im të paktën është disi më i ndryshëm. Qëfar duat të themë? Situata sigurisht që ndërmjet Kosovës dhe Serbisë është në një pikë në të cilën ka tensione të vazhdueshme, nuk është se nuk ka patur edhe më përpara, e gjithatë, gjatë periudhës së fundit, pak të një-dy mujorshve, kemi një situatë relativisht jo shumë të tensionuar në aspektin krahasimish me atë që kemi patur sulmin në Bajnsk. Dhe në këtë aspekt, besoj se është ndikimi sigurisht i arenës ndërkombëtare, i Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian, të cilët kanë bërë një presion të vazhdueshëm si më përpara dhe në vazhdimësi kundrejt të dyja qendrave, qoftë Prishtinës, qoftë Beogradit. Vizita e Stoltenberg? Është në të dy rafshet, dhe në aspektin e presionit kundrejt të dy qendrave dhe në aspektin e simbolikës, do thoshja unë, që është shumë e rëndësishme qoftë në politikën e brendshme, qoftë në politikën ndërkombëtare. Sigur nuk e merr as pak në konsiderat këtë lloj presioni. Pra e shkon sa pozicionon rreth 200 paramilitar, forca kundrajrore. Ekzistenca e tyre në radhë të parë duhet të vërtetohet. Në radhë të dytë duhet që të kemi parasysh që Serbia gjithmonë ka forma alternative të presionit të cilat çojnë ose përdoren dhe për forma negociatash ndërmjet vendeve, Serbi-Kosovë, por edhe si forma negociatash dhe presionit dhe kundrejt arenës ndërkombëtare ose atyre që janë bashkëbizetusit ndërkombëtar. Pra kërcënon që të marri diçka në këmbim? Atjetër, në aspektin e negociatave gjithmonë nuk do ketë vetëm një fitus, por do ketë dhe do japësh dhe do marësh. Dhe në këtë aspekt, shteti një shtet që është më i fuqishëm në arenën ndërkombëtare, gjithmonë ka një kartë ndoshta më të madhe për të lozur në aspektin e negociatave, kur lozin akoma më shumë me ato që janë, le të themi, polje të rëndësishme ndërkombëtare, akoma më shumë. Vučić në fakt ka thënë, ka deklaruar që detyra e tij në këto momente është të ruajë integritetin territorial të Republikës së dhe çdo zyrtar i shtetit. Nëse nuk bie në një pak aktualisht, sepse aktualisht nuk fiton as edhe një gjë, thot. Duhet parë, ka disa këndvështrime. Në radhë të parë është këndvështrimi që më shumë shohim ne, në aspektin që jemi të lidhur dhe më sensibël kundrejt Kosovës, dhe në aspektin që shikon ana tjetër që është Serbia. Pra, marrëdhënia nuk është vetëm me një vektor, marrëdhënia është me të dy vektorët, që do të thotë që çdo drejtues i çdo shteti është përgjegjës kundrejt shtetit të tij dhe kundrejt në fund të fundit popullatës së tij. Ashtu siç është në rastin konkret edhe zoti Kurti kundrejt Kosovës. Kështu që në këtë nuk shoh diçka të jashtëzakonshme në qëndrimin e zotit Vučić në lidhje me këtë aspekt, sepse është qëndrim kundrejt popullatës së tij dhe kundrejt institucioneve të cilat drejton. Problematika qëndron në diçka tjetër, në atë që është ose mos avancimi i një marrëveshjeve kundrejt ndërmjet të dyja vendeve. Dhe kjo është një problematikë e cila duhet zgjidhur. Dhe zgjidhet vetëm me një mënyrë, të paktën në këndvështrimin tim, me presionin dhe ndikimin ndërkombëtar të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe të Bashkimit Evropian. Nuk ka asnjë aktor tjetër që është më i rëndësishëm se këto. Po pret që të ndryshojnë kushtet, thotë. Kushtet, shtyrja në kohë e të gjithë situatës, nuk besoj se do të çojë në ndryshimin e balancave ndërkombëtare dhe të ndikimit në këtë rajon. Ndikimi më i madh në këtë rajon, edhe pse ka ndikime të tjera ose tentativa për ndikime nga vende të treta, është Rusia, konkretisht. Sigurisht nga Rusia, jo vetëm, por në rastin konkret me që po flasim për këtë marrëdhënie si Rusia, është duhet thënë që kjo hapësir territoriale në të cilën jetojmë, Ballkani Perëndimor, është ka një ndikim të qartë që është pro-evropian dhe pro-perëndimor. Ashtu si që është edhe qoftë në ndikim politik, qoftë në ndikim ekonomik, qoftë edhe në ndikimin ose prezencën e shtuar të forcave ushtarake
e të NATO-s. Mos harojmë, në Kosovë kemi ose garantorja, një prej garantoreve të ekzistencës territoriale dhe të sigurisë territoriale të Kosovës, janë pikërisht NATO dhe forcat e... Kjo fjali, pikërisht kjo fjali e Stoltenberg, se më duket shumë e rëndësishme kjo fjalia, nëse do tjetë nevojshme, do të shtojmë praninë tonë. Sigurisht. Është një loj paranajmërimi shumë i qartë në Beogradit, pra nëse ndodhë diçka, ne do të ndërhyjmë. Pikërisht, dhe akoma më shumë, kemi rastet e fundit në të cilat ka patur një shtesë ose një mobilizim të forcave të NATO-s në veri të Kosovës, pas ndodhive të fundit. Që që në momentin që NATO është garantore e ekzistencës teritoriale dhe sigurisë teritoriale të Kosovës, pa tjetër që është dhe përgjegjëse për sigurin e jo vetëm të Kosovës, më falni, por edhe të, le të themi, të paqes dhe të funksionalitetit të rajonit. E qartë, e qartë. Mos harojmë që kemi dhe një, mund të gjithmonë flasim për Kosovën, por harojmë që mund të ketë gjithmonë edhe një, nuk do thoshja konflikt, po mund të kemi situata tensioni dhe në një rajon tjetër, që është Republika Srpska në pjesën e Bosnjës. Kështu që gjithmonë mund të ketë ose mund të lindin vatra të reja tensioni. Nuk do thoshja konflikti ose konflikti të armatosur akoma më shumë. Ama vizita e Stoltenberg aktualisht në Ballkan, pra në Prishtinë dhe në Beograd, tregon që paralajmërimet e Zelenskit pas kanë qënë disi të vërteta dhe në kuptimin ka informacionet vërteta, se nuk do vi dhe shefi NATO-s në Prishtinë dhe Beograd. Shefi NATO-s do vi akoma më shumë kur ka tensione dhe ku ben presione ndërkombëtare për gjetjen në një zgjidhje. E para. E dyta, deklarata e presidentit Zelenski është askush nuk mund të thotë se sa bazë reale ka, të paktën në aspektin ton analitik, në aspektin e atyre që janë forcat inteligjente apo bashkëbizetimet në një nivel tjetër, sigurisht që mund të kenë informata shumë më të bazuara në lidhje me deklaratën e tij dhe nuk përbën ndonjë, do thoshja, ndonjë çudi që ekziston një presion i shtuar i Rusis për të tërhequr vëmendjen nga konflikti në Ukrainë. Nuk të bën çudi se ne e dim, thua. Ne e dim. Ekziston, ka ekzistuar ndikimi forcave të treta, qoftë ruse, qoftë edhe forcave të tjera, i referohem në ndikime ekonomike që ka patur forcat të tjera ekstra komunitare, ekstra perëndimore që kanë patur në këtë rajon, kanë ekzistuar për herë. Problemi është cili është kundër pesha dhe cili është reagimi i perëndimit kundrejt këtyre fenomeneve. E drejtë.